Prej 25 dhjetorit të vitit të shkuar, spitali rajonal i Gjirokastrës nuk kryen më analiza në laboratorët e ti, duke i detyruar qytetarët që t'i drejtohen klinikave private për të marrë shërbimet e kërkuara. Bëhet fjalë për një sërë analizash, nga ato më të thjeshtat e deri tek ato të tiroideve apo të diabetit. Ervin Brahimi, shefi laboratorit në spitalin Omer Nishani, shprehet se shkak është bërë mungesa e reagentëve të domosdoshëm për kryerjen e analizave. Ka që prej 25 dhjetor të vitit 2019, vitin që lam pas. Ka disa mungesa, po të kasim për pacientët ambulator, që janë gjakë komplet, transaminaza, të të tiroides, hemoglobinet glukozuar që është për diabetikët, edhe kjo është mungesë. Janë gati të 9 element, 9 zëra analizash. A i shton se për këtë situatë është vënë në dieni drejtoria e spitalit, ndërsa thekson se është në pritje të një zgjidhje, sa më të shpejt në mënyrë që pacientët të marrin shërbimin e nevojshëm. Drejtoria është vënë, ta le folur me atë që në ka marrë në koncesion me përpon e famshme, dhe presim të kthej përgjigje. Problematika ka ardhur edhe për shkak të ligjit që lejon kryerjen e tendrave vetëm një herë në vit, sipas parashikimeve, ndërsa koncesionari duhet të vërë në dispozicion medikamentet e nevojshme. Vit për vit kemi bërë tenderimin, bëjmë atë planifikimin e reagentëve sa duhet, merrim atë tenderim, ku jeni atë tenderim, edhe vjen firma fituese, fiton bie reagentët. Se ne, duke qenë se ne na ka marrë koncesionari, kjo gjë është prerë.